Për mua është thelbësore të ndryshojë filozofia e qeverisjes, e cila duhet jetë filozofi bashkëpunuese me opozitën, bashkëpunuese me grupet e interesit, për bërjen ligje më të mira, për zbatimin e ligjeve, bashkëpunuese me institucionet e pavarura, sepse kjo do të na ndihmojë gjithashtu që të jemi dhe më reflektues. Mund ndryshohet çdo 6 muaj ministri i bujqësisë, por në rast se nuk ndryshohen politikat për zhvillimin e bujqësisë, ndryshimet e emrave nuk i vlen as fermerëve, as ekonomisë së vendit.